Gjithashtu, si të rrethanave politike kritikojnë deklaratat e Nikola Dimitrovit, vlerësojnë se nëse ka pasur dyshime të tilla, është dashur të reagojnë nga pozicioni antarit të rëndësishëm në qeveri, edhe jo të veproj pasi ka parë se nuk do të jetë pjesë e përbërjes arshme qeveritare. Analisti Branko Gerovski thotë se ai personalisht ndan mendimin e njëjtë me deklaratat e djeshme të Dimitrovit lidhur me bisedimet me Bullgarinë, por koha kur po bëhet reagimi, siç tha ai, jep shtypje se Dimitrov vepron si një person i lënduar dhe jo i përgjegjshëm. Тоа се прашања за кои не сме и не може да се проговара. Като јан чешќе пор те цилат нук дуа дзе нук мун та биседоат дзе на кето дрејтим мун до тен даја дишимете Димитровит, че и садије. Гана тјетар е критикуј Димитровин сепсе ај киште мун дасин га позициони и ња антари та рандасишем на ќевери. Ти тоа дишимете тија ве чендримин е ти. Веќе наришт, пр шкак та факти се тоа че бъд фјал пар позициони та резикшме. Ня персона по политикани пърджесшем, кур ше резиќе и тоа. Reagon, proteston, pavarësisht pozicionit të ti, sepse tani jepet përshtypje se ai po vepron si një person i lënduar, si person që nuk është pjesë e përbërjes së ardhshme qeveritare, apo ndonjë pozicioni tjetër që e ka dëshiruar. Edhe analisti politik Albert Musliu vlerëson se kjo deklaratë e Dimitrovit nuk është korrekte dhe është dhënë në kohën e gabuar. Unë mendoj se nëse ai ka pas ashtu shqetësime dhe pa pajtu e shmëri me disa politika ose mënyra si si është qua, jo politika është dashtë reagone, se dorëhekjen kërkush kërkujt nuk mund t'ja ndaloj, nëse kanë qenë ato aqë telpsore, është dashtë reagone ma para dhe të rriqet prej atit kolektivi ku ka marë pjese. Qeveria është struktur kolektive, nuk është individuale. U shifune, vlesoj si shqesim të mrençëm, pa pajtu e shmëri me atë faktin se nuk është pjese qeverisë të re, edhe tash nuk du shpekuloj cilët janë në shkaqe tjera. Gjatitës së djeshme, zëvendës kryeministrin e largim për çështje europiane, Nikola Dimitrov e drejtoj kritika për qeverin aktuale, ndërsa po ashtu tha se nuk ka besim tek ministri jashtëm Bujar Osmani sa i përket çështjes me Bullgarinë.